Dashi. Ditë shumë e këndshme ka për të qenë kjo sotmja për të gjithë ata që janë në një lidhje. Do të rrethoheni gjatë gjithë kohës nga dashuria dhe nga emocionet. Beqarët ka rrezik që të jenë impulsiv dhe do të hedhin disa hapa të gabuara. Në planin financiar, gjendja do të përmirësohet tej mase. Të gjitha përpjekjet që keni bërë së fundmi do të japin frutet e veta. Demi, ditë e mbushur me pasion do të jetë kjo sotmja për ata që janë në një lidhje. Doja kaloni aq mirë pranë atij që dashuroni, saqë nuk do doni të shkëputeni për asnjë çast. Edhe beqarët do të jenë të privilegjuar në dashuri dhe do të gjeni personin më të përshtatshëm. Financat duhet i menaxhoni me më shumë maturi dhe për kujdes nëse nuk doni të keni tronditje. Binjakët, sot do të filloni disa projekte të përbashkëta me partnerin tuaj, të cilat do t'ju afrojnë edhe më shumë njëri-tjetrin dhe do t'ju bëjnë të ndiheni shumë mirë në krah tij. Beqarët do të kenë një ditë gjithashtu interesante dhe të mbushur me njohje të reja. Në planin financiar, Plutoni do t'ju ndihmojë gjatë gjithë kohës dhe gjendja ka për të qenë e këndshme. Gaforia, mos u mundoni të impononi mendimet tuaja tek ai që keni në krah gjatë kësaj dite, sepse do t'ju dalin probleme serioze më pas. Shfrytëzojeni sa të mundeni kohën kur të jeni pranë njëri-tjetrit për të dashuruar si më parë. Beqarët do të kenë një ditë të paqëndrueshme dhe mund të bëjnë gabime të pafalshme. Financat do të mbrohen nga Jupiteri, ai do t'ju bëjë të logjikshëm në çdo moment. Luani, do të ndroni më shumë se sa duhet sot ju të dashuruari dhe ka rrezik që realiteti të duket më i trisht. Rikthehuni me këmbën në tokë përpara se të lëndoheni. Beqarët do të jenë tej mase sensual. Mundësitë që do t'ju jepen sot nuk duhet t'i humbisni për asnjë lloj arsye. Për shpenzimet tregoni të kujdesshëm nëse nuk doni të keni probleme më vonë. Virgjëresha, në përgjithësi ju e vlerësoni partnerin tuaj dhe ja njihni meritat, por sot vetëm do e kritikoni atë dhe do të jeni të pakënaqur. Nëse keni pengje, duhet të flisni hapur me të, jo të shmangni diskutimet. Beqarët nuk duhet të presin gjëra të jashtëzakonshme sot. Në planin financiar do të keni disa probleme të vogla, por asgjë për t'u alarmuar. Peshorja, jeta juaj në çift do të jetë mrekullueshme sot. Do të ndiheni mjaft mirë pranë njëri-tjetrit. Do të dashuroheni pa dorashka dhe gjithkohës do të shprehni ndjenjat. Beqarët nuk do të kënaqen me njohjet që do të bëjnë dhe do të preferojnë të presin edhe pak kohë përpara se të hedhin hapa. Në planin financiar çdo gjë ka për të ecur mirë nëse vazhdoni të jeni të kujdesshëm. Akrepi, sot të gjithë ata që janë në një lidhje do të kenë bekimin e yjeve dhe do të kalojnë një ditë të veçantë. Optimizmi do i pushtojë në çdo moment dhe buzëqeshja nuk do t'ju ikë nga fytyra. Për beqarët, disa misi të vjetra do të fillojnë të shndrohen në disa më tepër. Në planin financiar do të bëni të pamundurën për ta përmirësuar gjendjen dhe më pak sakrifica mund edhe t'ia dilni mban. Shigjetari, do të keni divergjenca shumë të mëdha me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe për asnjë çast nuk do të ndiheni të qetë. Mundohuni të reflektoni sa më parë në mënyrën që ju të kuptoni gabimet, pasi në të kundërt situata mund të përkeqësohet edhe më tepër. Beqarët gjithashtu do të jenë pa fat në dashuri. Në planin financiar, fati do të jetë gjithkohës në anën tuaj dhe gjendja në këtë plan do të jetë qëndrueshme. Briciapi, ditë stuhishme dhe mbushur me kontradikta të shumta ka për të qenë kjo e sotmja për të dashuruarit. Shpesh do të ndiheni keq dhe do të mbylleni në vetvete. Beqarët do të marrin ftesa, por do i kenë mendime të turbullta për hapat që duhet të hedhin. Në planin financiar do t'ju ndihmojnë disa të afërm ose disa miq dhe situata do të fillojnë të përmirësohet disi. Ujori, marrëdhënia në çift do të jetë aq e mirë saqë të gjithë do t'ju kenë zili. Mbrojeni marrëdhënien nga kushdo në çdo moment. Beqarët do të jenë gjatë gjithkohës të zonë me punë dhe angazhime të tjera, prandaj nuk duhet të kenë kohë të mendojnë për dashurinë. Buxheti do të përmirësohet në mënyrë të papritur falë një shpërblimi ose falë një trashëgimie. Peshqit, dita do të fillojë mirë për të gjithë ata që janë në një lidhje, por pas mesditës ka rrezik që situata të ndërlikohet tej mase. Do të prekni disa tema të nxehta, të cilat gjithmonë kanë ndezur debate. Beqarët do të kalojnë një ditë normale dhe pa ndonjë takim për të veçuar. Financat kanë për të qenë shumë herë më të mira se kohët e fundit, kështu që përfitoni për të kryer edhe ndonjë investim.